Përshëndetje. Votimet e djeshme moniste, të diktuara nga krimi organizuar dhe trafiku i drogës, u refuzuan në masën mbi 85% të shqiptarve. Edhe pse organizata e partisë socialiste rilindëse, EKQZ, ka shkelur mbi 30 herë kodin zgjedhor, për votimet të paligjshme, të cilat kryen me urdhër të tyre, bëhen me urdhër të tyre, votohet me urdhër të tyre, numrohet me urdhër të tyre dhe pavarësisht të gjithë kësaj, nuk arritën dot që t'i largojnë ankthin, sikletin dhe djersën kryetarit të tyre. Dita e djeshme në vetvete ishte një dhunim i hapur i kushtetutës dhe i shtetit ligjor, por ishte ndërkohë dhe një tentative dështuar e ngritjes së një shteti monist, duke i vënë një emër tashmë, shteti monist i krimit të Edi Ramës. Refuzimi total nga shqiptarët është një sinjal madhor, por është edhe një përgjegjësi tashmë shumë e madhe për gjithë frontin opozitar, sepse sfidat tona nuk janë vetëm denoncimi i inkriminimit të Edi Ramës, apo sensibilizimi i shqiptarëve dhe aq më pak i ndërkombëtarëve. Sot sfidat tona janë shumë më të mëdha. Shqiptarët folën qartë dje me mos pjesëmarrjen e tyre masive dhe fjala e tyre tashmë është përgjegjësi e madhe për ne. Opozita e bashkuar me të gjithë faktorët politik dhe jo politik duhet marrim përsipër zgjidhjen e krizës në të cilën Edi Rama dhe klika e tij kanë futur Shqipërinë. Sot shqiptarët presin nga opozita një Shqipëri që ofron atyre një shtet dhe sistem të barabartë, ju garanton votën e lirë dhe të drejtën e zgjedhjes. Shqiptarët sot presin një ekonomi që ju garanton të ardhmen dhe jo t'i asfiksoj ata. Sot shqiptarët presin nga opozita që t'i japin fund vuajtjeve dhe maktit që kanë nga pasiguria dhe largimi i fëmijëve të tyre nga vendi. Për ne nuk mjafton që shqiptarët refuzuan regjimin monist të Edi Ramës, por duhet punojmë fort për të fituar besimin e tyre. Ne jemi të bindur që shqiptarët refuzuan me forcë çdo gjë të gabuar që është bërë në këto vite në regjimin monist të Edi Ramës. Janë bërë dhe punë të mira, dhe punë shumë të mira. Në këtë vend ka pasur zhvillim për shkak të njerëzve punëtor dhe ekonomisë tregut, antarësimi i Shqipërisë në NATO, heqja e vizave për shqiptarët e shumë gjëra të tjera që vinë si rezultati punës për bashkët, por asnjëra prej tyre nuk lidhet me qeverisjen moniste të Edi Ramës dhe rilindjes së tij. Të gjithë së bashku, kush më shumë e kush më pak, kemi lejuar si padashe për të ngritur në majat e ekzekutivit një njeri të papërgjegjshëm, por mbi të gjitha, një njeri të lidhur me krimin e organizuar. Instalimi i diktaturës së krimit të Edi Ramës ka krijuar tashmë dëmin më të madh tek shqiptarët dhe tek Shqipëria, e cila po e ndjen në mënyrën më dramatike. Varfëria e tejskajshme, largimi në masë të rinjve, mungesa e shpresës për ta, vendosja e regjimit vizave për shqiptarët, do të thotë se me Edi Ramën në krye po shkojmë drejt një izolimi total dhe të pakthyeshëm. Ne i kemi kuptuar tashmë shumë mirë mesazhin e 85% shqiptarëve refuzues dhe duhet punojmë fort për të. Lufta kundër papunësisë, kundër varfërisë, kundër padrejtësisë, kundër krimit, kundër grabitjes që qeveria u bën çdo ditë dhe orë shqiptarëve në pronat e tyre me taksa të larta, me papunësi dhe me një ekonomi që poronohet çdo ditë dhe më shumë. Shqipëria është zbrazur në këto 4 vite. Dhe ne nuk mund të harrojmë këtë, për kundrazi. Do të na duhet për të zgjuar dhe për të organizuar dhe për të bërë ndoshta çdo sakrificë që të rikthejmë shpresën dhe besimin tek njerëzit tanë. Kapja e reformës në drejtësi, nga duart e Edi Ramës, e ka kthyer atë tashmë në një moçan dhe ka futur vendin në një krizë kushtetuese. Ne duhet kemi përgjegjësinë tashmë që ta analizojmë këtë situatë dhe të ofrojmë zgjidhjet afatgjata, jo për shfutuar Edi Ramën, Damtmjan Gjiknurin dhe shok të tyre, por për të vendosur një herë për gjithmonë drejtësinë e munguar të shqiptarëve.
të cilët nuk kanë nevoj për gjyqjet komuniste, që i dënon pse protestojnë, por kanë nevoj për drejtsin që gjykon dhe dënon, kriminelët me çdo veshje pushteti. Kanë nevoj për drejtsin që gjykon dhe dënon çdo vjedhje të pronës publike dhe pronës private. Për një drejtësi që dënon dhe gjykon çdo shkelje të ligjit për vjedhjen e votave, për kërcënimin dhe çdo gjë tjetër që shkel të drejtat e njeriut dhe liritë themelore. Të gjitha këto krime që sot tashmë janë puna e përditshme e Edi Ramës me urdhër të krimit organizuar dhe të grupeve antishqiptare që janë shtuar si grupe turistësh kohët e fundit në Shqipëri. Për LSI-n, ky rezultat i djeshëm është piknisja e një përgjegjësie shumë të madhe. Shqiptarët dje shpëtuan veten dhe Shqipërinë nga gremina e monizmit. Prandaj përgjegjësitë tona kalojnë mbi partitë politike. Betejë jonë është për Shqipërinë tonë dhe për shqiptarët dhe fëmijët e shqiptarëve, për të ardhmen e tyre. Këtë mision historik ne duhet ta çojmë deri në fund. Çdo sakrificë është shumë e vogël përballë këtij misioni të madh. Tashmë fillon betejë. Betejë përballë zhdukjes një herë për gjithmonë të grupeve kriminale dhe të krimit organizuar. Tashmë aleat të kësaj betejë nuk janë vetëm partitë politike, por aleat të kësaj betejë janë mbi 85.000 shqiptar, të cilët refuzuan përfundimisht monizmin që kërkon të instaloj Edi Rama me krimin organizuar. Faleminderit.